Sot do të flasim për poetin i cili hodhi dritën mbi letërsinë shqiptare të prapambetur të shekullit të 20. Migjeni lindi në 23 tetor 1911 në Shkodër, në familjen një tregtari të vogël, ku shumë shpejt vështirësitë ekonomike i ushtuan dhe fatkeqësitë familjare. Kur ishte vetëm 5 vjeç, i vdiq nëna, kurse në moshën 13 vjeçare humbi të jatin e më pas vëllain e gjyshen, me të cilën ai ishte lidhur fort pas vdekjes së nënës. Këto fatkeqësi e bën Migjenin që vetvetiu të ishte një natyrë e mbyllur dhe të tërhiqej nga jeta moshatarëve të tij. Pasi mbaroi shkollën fillore në Shkodër, ai shkoi për të vazhduar mësimet në Tivar dhe më pas përfundoi seminarin teologjik në manastir. Për një njeri me interesa të gjera si Migjeni, jeta e seminarit ishte mbytëse. Nga leximet, Migjeni ra në kontakt me ide revolucionare të kohës që zjenin të gjithë Europën. Në vitin 1932, Migjeni, pasi mbaroi seminarin dhe nuk mundi të siguroi një bursë për të vazhduar studimet e larta, mbeti pa punë derisa në 1933-shin u emërua mësues në Vrak, në fshat afër Shkodrës. Rruga Vrak-Shkodër, që ai bënte përdit me biçikletë, ja keqësoi gjendjen shëndetësore. Gjatë kohës që qëndroi në seminar, Migjeni sëmurej shpesh dhe ishte nën kontroll të vazhdueshëm të mjekut, nga që mushkërit e ti ishin të dopta dhe rezikoshin të prekeshin nga tuberkulozi, sëmundja tipike e kohës nga e cila i vdiq edhe nëna. Ndërko, a i kishte filluar të boton të shkrimet e ti në revistën Iliria, në ton dijen për shtypit e para, reagimi shpirtërori Migjenit, nda realitetit të zymt, nda e mirimit ku ishte zhytur edhe fshati dhe qyteti shqiptarë. Migjeni është një nga shkrimtarët më të shquar të letërsisë shqiptare, me një realizëm të thellë, të panjohur deri të herë në letërsinë tonë. Ai pasqyroi jetën e përditshme të shoqërisë shqiptare, sidomos të shtresave të varfra të qytetit e të fshatit, duke demaskuar sistemin e prapambetur shoqëror, si dhe fashizmin që përkërcënonte Europën. Përfaqësuesi më i shquar i realizmit kritik, Migjeni futi në letërsinë tonë me një shkallë shumë të lartë ideo artistike, protestën e hapur, ëndrën për një botë të re dhe optimizëm të thellë. Migjeni ndëroi rrugë letërsisë shqipe. Kishte gati një shekull qyrse lindi deri në të hyrë të viteve 1930, që ajo pati mbetur e mbërthyer në lavdinë e motit të madh. Evokimi i epokës së Gjergj Kastriotit u kthye në traditë dhe kishte të ngjarë të bëjë një gjetë letërsie. Konica ishte ndër të parat që përvojë të sjellë në vëmendjen e bashkohësve nevojën e ndërgjegjes kritike. Ndërsa Fishta arriti ta shprëngul dhe ta sjell të paktën 3 shekull më afër kohës letërsinë shqipe, duke hynizuar epopen shqiptare të kohës së lidhjes së Prizrenit. Ciklonin poetik Fanoli e afroi vjeshërimin me Vegjelin, por pa u shkëputur dot për heroit mas. Migjeni hyri në botën letrare shqiptare që letërsia e vendit të shihej sy ndër sy me kohën. Ai provoi me sukses të krijonte vlera poetike jo për lavdis, por për rënjes. Migjeni nuk maskoi, por demaskoi. I cilësuar si një poet outsider, Migjeni ndonse çdo përcaktim terminologjik për karakterin e letërsisë së tij do të kishte një kufizim, arriti një shkallë të lartë të realizmit ekspresionist. Ai krijoi art të bukur për një realitetit të shëmtuar, për një të përditshme e banale. Lëngata shpirtërore e Dostojevskit, pesimizmi intelektual i Nietzsche-s, pikëllimi botëror i Schopenhauerit, lulja së keqes e Baudelaire-it, trishtimi për fundin e vlerave njerëzore i shkrimtarëve të brezit të humbur, kuptimi i kotësisë së jetës dhe i robërisë së kencave të kësaj bote, janë lumi i vërshimeve poetike të Migjenit, ku bashkohen era të mendimit dhe përjetimit bashkohor europian. Një nga krijimet e fundme që mbeti i papërfunduar, Migjeni e bën pyetjen: ku janë zanat, muzet, ku janë? Ai e kishte titulluar këtë skicë, ku poeti dhe lexuesi pyesnin së bashku me emrin "I fundmi Skënderbe". Është ndoshta i vetmi krijim ku Migjenit i bie në mend moti i madh dhe lavdia e qendresës shqiptare në periudhën e Skënderbeut. Dhe nuk jemi të sigurt nëse skica do të vazhdonte deri në fund si një kërkim heroike së kohërave arbërore apo do të shmangej si herë të tjera në përqeshje dhe ironizim. Ai pyet dhe nuk pret përgjigje as nga lexuesi dhe as nga vetja. Shekulli i zanave, i shtozovalleve, i mitologjismit të historisë dhe të malësorit shqiptar ishte mbyllur. Koha e epopes
ishte e kryer. Zana dhe muzet nuk ishin më. Migjeni nuk kërkon ndihmë nga muzat, siç ndodhte në dom e romantikët, sepse ato nuk janë më një fraksion besimi dhe arti, por thjesht një trillim. Ishte pikërisht Migjeni që shmangu letërsinë shqipe nga kulti i epopes. Ajo kishte lindur bashkë me këtë kult. Poema të mëdha epike shkruan Derrida e Gavril Dara, Naim Frashëri e Shiroi dhe Gjergj Fishta. Po shije shumë qartë se kulti epopes mund të kthehej në një kryq, në një pëlqes imperiale. Studiuesit janë shprehur të mendimi se shturja e romantizmit dhe tërheqja e vonuar e epopes kronologjikisht i hëngrën shumë kohë letërsisë shqipe. Për hir të së vërtetës, duke shtuar se epopeja në një formë a në një tjetër vazhdoi të ketë vend në letërsinë shqipe dhe pas Migjenit. Nga tregimet e moshme shqiptare të Kutelit deri te Kreshnikët, poeme epike sipas eposit të Veriut mund të konsiderohen mbijetoja të epopes pas perëndimit të kohës së epopes. Hynizimi i historisë të jetuarit me të shkuarën, mitizimi i njerëzit shqiptar nxitet edhe nga ekzaltimi i studiuesve të huaj, të cilët të trembur për shpejtësisë së zhvillimeve në perëndim, mendoni se Shqipëria ishte kështjella e fundit e virtytit në Europë. Ky muze i vlerave njerëzore, ky rezervat i të shkuarës galaksiake, ishte tërheqës për qytetërimin industrial, që përpërjetonte me ankth rrezikun e kohëve moderne. Migjeni mprehove të dijen kritike të kulturës shqiptare. Në skicën Husarët në Adriatik, ai trondit bashkëqytetarin e vet më shumë se dallgëzimi i detit, duke ironizuar thellë stërgjyshërit tan i lirë, që e fitoheshin bukën si burra të lirë, duke grabitur anijet romake dhe që vdishin si burra të lirë, por nuk shajshin. Poeti ndjen thmerrin e njeriu të mposhtur prej iluzionit të lavdis. Ai bëri gjithçka që kishte të mundur për të ekskorcuar nga njeriu shqiptar kompleksin e heroit tipik dhe iluzionin e një lavdie të fryrë. Jo heroi, por njeriu, jo historia me lavdinë e saj, por individi me mundimin e tij. Kjo është zgjedhja e poetit. Migjeni i shtroi të gjitha pyetjet ontologjike që kanë të bëjnë me thelbin e njeriu. Me këto pyetje ai shmangu përgjegjësinë para historisë. Për njeriu në Migjenit është luks të mendojë se ç'do të thotë historia për të. Ai nuk ka nge. E shumta ai mund të prekupohet për opinionin vetëm që të mos ketë skandal. Duke rrëzuar mitin e heroit, qoftë ky hero kulturor, fetar, kombëtar, ndërkombëtar, hero i traditës historike apo i asaj letrare, Migjeni preku një nga pasuritë më të rëndësishme të letërsisë shqipe të derë të hershme. Ai rrezikoi të krijonte një boshllëk të madh, por talenti i fuqishëm i dha shansin atij dhe vetë letërsisë shqipe të tejkalonte një vonesë që po zgjatej. Ai solli në vend të tyre, në vendin e hyjnisë dhe të idhëve pa krena, në vendin e përmendorëve të mermerta dhe të përmendorëve ambulante, që rronin si nipster nipa, njeriu e pazbuluar, njeriu që gjende në pushtetin dhe eklipsin e heroive legjendar, njeriu që mund ta shtypte para jetën e tij dhe të bashkësisë duke ndryshuar mendësinë, moralin dhe të dijen komunitare. Me këtë, ai futi në letërsinë për masën e së tashmes. Para 60 vjetësh, Migjeni u nda nga jeta e kencave të kësaj bote në një moshë fare të re. Jeta e tij u mbyll në të pakryer, por vepra e tij është një realitet i kryer. Është e vështirë të përfytyrohet se si do të ishte zhvillimi i mëtejshëm i letërsisë shqipe, sidomos shkalla e modernitetit të saj teknik e problemor, pa veprën e tij. Vetëm Migjeni, duke kërkuar iden në vend të heroit, u bë një hero i mendimit.